Veprimtarit kryesore kushtuar 5 majit, ditës së dëshmorëve në Shkodër, janë përqendruar tek varrezat e tyre, aty ku prehen të rënët për liri. Kanë vendosur kurura me lule dhe bërë humazhe veteranët, familjet e dëshmorëve dhe qytetarë shkodranë. Kurora janë vendosur edhe nga prefektura, Lëvizja Socialiste për Integrim, Lëvizja Rinore për Integrim, Lëvizja Gruas për Integrim, Partia Socialiste dhe Drejtoria Policisë. Me këtë rast, janë përcjellë edhe mesazhet e kësaj dite. Kur ishe janë të ndilmëtëri, të moshave te për të reja, një kohë që nuk duhet edhe mire në me halet e probleme që ka kriju diktatura për pjesën e popullsisë. Duhet me vlerësu kontributin e tyne, edhe duhet me ditë edhe me vlerësu dhe bashkë edhe kontributin e gjitha të në që ka nëronë në tonë Evropën, luftë dytë putënore. Është një ditë që në ndëronë si pjesë e koalicionit antifashist gjatë luftës dytë putërore. Do të që respekti për dëshmort e luftës nasional qenimtare dhe për gjakun e derdhur në ato, është një detyrim jo vetëm për ne, por për të gjithë popullin. Ndërsa kryetari veteranëve të Shkodrës, Vebi Fishta, ka përsëritur kërkesën ndaj Bashkisë Shkodër për të rregulluar buzët e dëshmorëve, të cilët janë dëmtuar gjatë viteve të tranzicionit. Për sa i përket varrezave të dëshmorëve, mendoj se është bërë një punë e mirë. Nga të gjithë ato strukturët e vendit, duke filluar qysh te prefekti i Shkodrës si i ka ndjek hap mas hapit rregullimet e varrezave të dëshmorëve, heqjen e gjithë meturinave, po dhe bashkinë e Shkodrës, e cila ka bërë një kthesë fort në këtë drejtim. Për sa i përket monumenteve edhe buseve, kena shumë për dëshiror. Për arsye se po të marrim te Vasogadien aty te kisha ortodokse, është dëmtuar shumë lapidari aty, gjanat pahishme. Po kështu edhe te i brigas 27 sëlmuse, të cilët e regulur vetë veteranët e Shkodrës me parit e tyne. Veprimtarit në kujtim të herojnëve dhe dëshmorëve kanë vijuar me vizita në familjet dhe të afërmit e tyre, të organizuar këto nga veteranët e luftës antifashiste nacional shkrimtare.